Mirë se po takohemi edhe këtë ditë, të dashur shikues, me mua Dejan, me recetën e bebit, me pjatën e bebit, e që unë gjithmonë e them, turit beba, tu bo pjata për gjithë familjen. Sot ka me qenë e ngjajshme receta, ashtu si që edhe po e them, turit beba, tu bo pjata për gjithë familjen, sepse do të përdorim një produkt të bebës, mirë po do të bëjmë recetën për gjithë familjen. E kam fjallën për produktet e humanës, aqë shumë ka zgjidhje mbrapa meje, sa që une nuk po di cilën me zgjidhë. E në fakt, receta që po du me zgjidhë, përshtatet me gjitha tu, s'po di, gynerë cilën po më du me zgjidhë. Me banane, a? Ok, vazhdoj me banane. Tu e pyte dhe ekipin, tu bashkëpunu edhe me ekipin, arretëm në humanën me banane, është puding me qumësht dhe me banane. Për ndryshe, ky produkt i vetëm mund të konsumohet prej moshës 6 muajshe, edhe është, po e them edhe vetë se i kam ushqyer vajzat e mia me këtë lloj produkti edhe gjitha produktet tjera të humanës, mirë po e di që është një snack, një mes shujt shumë, shumë e mirë, sidomos në kurat kur keni shumë punë, jeni duke shku në ndonjë udhtim bashkë me fëmijët, këto janë me të vërtet perfekte për raste të tilla, por edhe për raste si kur sot, unë që po e bëj një recetë me cilën keni me disponu gjithë familjen. Recita e sotme quhet parfait. Mirë po parfait e stilit për beba, për fëmi, për beba që kanë filluar të kapshojnë, edhe për fëmi të rritur, edhe për nonat edhe babalar që kanë qef me provu gjonat mira. Do të fillojmë së pare me granola, të cila do të hedhim poshtë gotës, një shtresë puding. Unë i adhuroj ëmbëlsirat që e kanë shijen e bananës, thjesht i adhuroj. Shkojmë edhe me një rënd. Drithra. Drithrat janë edhe me rosht të thotë. Po mundohem pak edhe të bukura me mdojtë. Unë e vërtej që rudi nuk jam, me ditë me bua ambësira dhe të shishme dhe të bukura. Po të pak të nësa për me i mashtru fmit, me i bu fmit me hangër, ushqime të shëndeshme dhe të shishme njëtën ku, më duke që ja dalë. Shikues e dashur, për ditën e sotme, kjo është receta jonë e shëndeshme, ushqyese, e shishme, e lezeshme, e bukur me u pa, parfait e stilit në maje gjuhës, me produktet e humanës, me granola, me drithra, dhe me fruta sezonale për fëmijët dhe për gjithë familjen. Juve po ju uroj një ditë aq të bukur sa kjo parfait, ndoshta edhe më të bukur, pse jo, sa më të bukur që mundeni bëjeni ditën e sotme, e ne shihemi së shpejti sot në javë. Kalofshi mirë.